Cam comisão de novo dizer, há para qualquer subjeto e visitador. Pjesëmarrëse janë subjekti ankus të pranishëm, konstatojmë një subjekti ankus, Partia Demokratike dhe Lëvizja Socialiste prezent. Në e kërkes, nga subjekte për qenë pal e procesit... Po, pranë komision që nërë të zekë, a për kërkes subjekti për të marrë pjesë të procedurë administrative. Ok, faleminderit, ka se vendosë pranimin e subjekti. Atëherë të pranishëm sekretari përgjithshëm administrata e komisionit të ndërtuar të zgjedhjeve, në kërkesë paraprake lidhur me përjashtimin e anëtarëve apo kërkesa tjera procedurale kemi? Nuk kemi, faleminderit. Atëherë vazhdojmë me shqyrtimin e themelit të çështjes. Dy fjalë sekretari përgjithshëm. Në 21 ka miratuar tabelë vëmbresë rezultatit për zonën zgjedhore qarku Durrës, për subjektet zgjedhore dhe për kandidatët për deputet për zgjedhjet për kohën të datës 25 prill 2021. Duke mos qenë dakord me këtë vendim të Komisionit Zgjedhor të Zgjedhjeve, dy subjektet zgjedhore kanë bërë ankim, përgatësisht Partia Demokratike me kërkesë ankimore në 37 datë 95/2021, si dhe subjekt zgjedhor Partia Lëvizje Socialiste për Integrim me kërkesën ankimore në 46 datë 95/2021. Kërkesa është drejtuar kasit, jemi në seancën e kasit, për më tepër besoj do të shpjegojnë ankusit. Përfaqësuesi subjektit ankus, do i lutesha në mënyrë koncize para shtrimit lidhur me rastin që kemi sot. Faleminderit i nderuar. Lidhur me qarkun Durrës, Partia Demokratike Alianca për Ndryshim ka kërkuar pa zonën zgjedhore qarku Durrës dhe urdhërimin e përsëritjes së zgjedhjeve për Kuvendin e Shqipërisë në gjithë zonën zgjedhore qarku Durrës, duke arsyetuar me një material prej rreth 57 faqesh, të gjitha ato që ne kemi konsideruar shkelje të rënda të ligjit, të cilat në vlerësimin ton çojnë në pavlefshmërinë e zgjedhjeve dhe përsëritjen e tyre. Në datën 25 prill 2021 u zhvilluan zgjedhjet për Kuvendin e Shqipërisë në qarkun e Durrësit. Në zonën zgjedhore Durrës morën pjesë në zgjedhje 160274 votues ose 44.96%. Në datën 26 dhe 27 prill u kryen numërimi i votave për subjektet zgjedhore, gjatë cilit u konstatuan 153.047 fletë të vleshme dhe 7.808 fletë të pavleshme. Mandatet në këtë zonë zgjedhore u ndanë si vijon: Partia Socialiste 8 mandate, Partia Demokratike 6 mandate, ndërsa diferenca ndërmjet votave të subjektit zgjedhor Partia Socialiste për mandatin e fundit me subjektin zgjedhor Lëvizja Socialiste për Integrim ishte 136 vota ose rreth 7672 më pak vota se numri i votave të pavleshme. Ishte për drejtues politik në qarkun e Durrësit zotin Ardian Çela, drejtori përgjithshëm i OSHE-s, një kompani me pronësi 100% shtetërore. Zoti Çela është një person i vendosur zyrtarisht në akuzë nga Prokuria Durrësit në datën 30 qershor 2013 për favorizime dhe shkelje të tjera ligjore në kohën kur shtonte detyrën nën kryetarit të Bashkisë Durrës dhe kryetarit të Komisionit Vlerësimit të Ofertave. Megjithatë, drejtuesi faktik i fushatës së Partisë Socialiste në Durrës ishte ish-kryetari i Bashkisë Vangjush Dako, i njohur për rekordet të mërshme korrupsioni dhe lidhje me krimin organizuar. Ndërsa lidhjet me botën e krimit organizuar të Vangjush Dakos, si cili vazhdon të jetë antar i kryesisë Partisë Socialiste, janë shfaqur në fakt në mënyrë flagrante në të paktën dy raste. Në 5 dhjetor 2016, Gjykata Apelit Durrës vendosi lirimin e Lulzim Berishës, një kriminal recidivist, drejtues i bandës së Durrësit, pasi kryetari i bashkisë atë kohë Vangjush Dako kishte dhënë garanci për punësimin e tij në bashki. Rast tjetër kishte dhënë me përfshirjen e Vangjush Dakos në dosjen penale 339 fraksion 1, ku nga përgjimet e publikuara nga gazeta gjermane Bild rezulton se Vangjush Dako ka komunikim të vazhdueshëm me Astrid Avdylaj, drejtues i klanit të Avdylave, një organizatë ndërkombëtare e trafikut të drogës,
Dhe gjitha këto komunikime zhvilloheshin në kuadrë të zgjedhjeve parlamentare të vitit 2017. Në qarkun e Durrësit, ku drejtues politik të fushatës ishin Ardian Çela dhe Banxhush Dako, të përfshirë në rast të madhore korrupsioni dhe krimit organizuar, kandidat për deputet, si dhe deputet në detyrë, ishin Jurgis Qyrbja, Ilir Draghi dhe Rahman Raja, të njohur për lidhjet e tyre me krimin organizuar. Këta shtetas, pra zoti Jurgis Qyrbja, ishtë drejtori i kadastrës së Durrësit, ka dalë në mënyrë të përsëritur në përgjimet e prokurisë së krimeve të rënda, si i përfshirë në veprimtari kriminale dhe rasti konkret ishte privatizimi i Shotel Volkës. Ilir Draghi, deputet i Partisë Socialiste dhe kandidat po ashtu në këto zgjedhje, doli në përgjimet e publikuara nga gazeta Bild të bandës kriminale Abdylaj, si njeri për cilën kriminalet në fjalë kishin punuar për të siguruar votat e tij. Së fundmi Rahman Raja, së bashku me familjarët e tij, njihen si një band kriminale në zonën e Fushkrujës, me lidhje të shumë fishta me krimin organizuar brenda dhe jashtë vendit. Familjarët e tij në vimësi janë pjesë e persona me rekorde të tmeshme kriminale. Nderuar antar të kasit, ashtu siç kemi parashtruar dhe më herët, gjatë periudhës mars-prill 2021, Partia Demokratike ka depozituar 50 kallëzime penale në SPAK dhe 130 kallëzime në prokurorinë e rrethit. Ndër 50 kallëzimet e depozituara në SPAK, 30 prej tyre kanë të bëjnë me raste flagrante të shëndirës së votës nga drejtues, përfaqësues apo mbështetës të Partisë Socialiste. Në qarkun e Durrësit, për rastet e shëndirës së votës dhe shkeljet flagrante të ligjit që kanë cenuar rënd procesin zgjedhor, Partia Demokratike ka depozituar 2 kallëzime penale në SPAK gjatë fushatës zgjedhore në data 2 prill 2021 dhe 16 prill 2021. Përkatësisht, në datën 2 prill 2021, Partia Demokratike ka kallëzuar në prokurinë e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar shtetasit Jurgis Qyrbja, deputet i Kuvendit të Shqipërisë dhe kandidat për deputet në listën emërore Çarku Durrësi, shtetasin Lefter Koka, deputet i Kuvendit të Shqipërisë dhe kandidat për deputet në listën shumë emërore Çarku Durrës, shtetasin Rahman Raja, deputet i Kuvendit të Shqipërisë dhe kandidat për deputet në listën shumë emërore Çarku Durrës, shtetasin Artur Bushi, kryetari Bashkisë Kruj, shtetasin Ardian Çela, administrator i OSHA, shtetasin Plator Mehmeti, drejtori i shoqërisë OSHA në Durrës, dhe shtetasin Durim Keqi, Altin Hajri, Artur Fetaj, Gjelar Raja, Bert Hoxha, Feta Mataj, Roni Shopa, Arber Koka, Gentian Thartori dhe Emiliano Lako, si të përfshirë në një skem kriminale të shëndirjes së votës në qarkun e Durrësit, përkatësisht në zonat Durrës, Fushkruj, Shijak, Sukth e tjerë. Në datën 16 prill 2021, Partia Demokratike ka kallëzuar në prokurinë e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar shtetasit Ardian Çela, administrator i OSHA dhe drejtues politik i PS-s për qarkun Durrës, shtetasin Roni Shopa, drejtues i autoritet i AKU Durrës, Alfred Mullaraj, kryetari i Këshillit të Qarkut Durrës, Ledion Lako, drejtori i Agjencisë Kombëtare Bregdetit, Alban Çela, zëvendës drejtori i përgjithshëm drejtorinë e përgjithshme të tatimeve, Spartak Kovaçi, drejtor i UKDSHA, shtetasin Ardian Iliazi, drejtor shërbimesh në Bashkinë Durrës, Arben Isaku, drejtor juridik në Bashkinë Durrës, Emilian Jani, drejtori i shërbimeve transportit rrugor, drejtoria rajonale Durrës, shtetasin Ermal Pronari, jurist në drejtorinë juridike të Bashkisë Durrës, përgjegjës për zgjuen e rindërtimit, Joland Mustafaraj, drejtori rezidencave qeveritare Durrës, Elion Jani, jurist pran autoritetit portual Durrës, Gerald Ceka, kancelar i Universitetit të Durrësit, Petrit Ismailati, drejtori shërbimit social shtetror, Agim Karaj, drejtori formimit profesional Durrës, Soren Dedja Njala, nëmpunës i Bashkisë Durrës, Denci Shkodra, punojës i OSHE-s, Elvis Pingili, përgjesi ASHK-s, Dorian Baba, drejtori OSHE-s Sukth, Indrit Cerloj, drejtori i SSH-s në Durrës, Rushdi Murtini, punonjës i OSHE-s, Albert Bukaci, administratori njësisë administrative Rushbull, Mareglen Mullaj, Feta Mata, Radon Qerreti, Ilir Dheshi, Edir Topqiu, Oliver Gjamuqa, Bledar Metala, Edir Topqiu, Gëzim Prenga, Gerald Dauti, Agron Hagjia, Zakarel Zake, Redjan Kalastra, Jurgen Zaza, Kastriot Gjangoli, Ermal Kaplani, Fred Duli, Denis Gjoni, Suleiman Ibrahimi, Mancerri, Ed Serri dhe Gjemo Sula,
të gjitha persona të skeduar dhe me rekorde kriminale si të vërshirë në veprën tarin kriminale të shqiderës e votës në qarkun e Durrësit. Faktet dhe grupfaktet e evidentuara të blerës së votës në qarkun Durrës nga eksponent të Partisë Socialiste në bashkëpunim me persona me rekorde të tmerrshme kriminale në shërbim të PS-s janë evidentuar dhe faktuar nga ana e PD-s gjatë fushatës zgjedhore si më poshtë. Në Fushkruj, Thuman dhe Kruj, për blerën e votave dhe kërcënimin e votuesve gjatë zgjedhjeve ishte aktivizuar banda kriminale Fisit Raja, me në krye Gjelar Rajen, person me disa rekorde të mërshme kriminale, vëllai i kandidatit për deputet të Partisë Socialiste Rahman Raja. Po ashtu në këtë zonë dhe kryesisht në zonën e Thumanës, ishte aktiv në blerje votash dhe presione mbi qytetarët, kryetari i bashkisë Kruj, Artur Bushi, po ashtu një person me rekorde të mërshme kriminale. Në qarkun e Durrësit, në krye të skemës së blerjes së votave, ka qenë vetë drejtuesi politik i PS-s për Durrësin, njëkohësisht edhe drejtori i OSHE-s Ardian Çela, i cili ka shpërndar paratë tek individ që mbulojnë zonat e veçanta. Gjithashtu një ndër personat më aktiv për blerje votash ishte edhe Plator Mehmeti, drejtori rajonal i OSHE Durrës. Artur Fetaj është një tjetër person i cili nuk është banor i zonës Shkallnur, ish komuna Rashbull, por njihej si dërguar i Ardian Çeles në këtë zonë. Ky shtetas me precedent penal, i dënuar së bashku me shtetasin tjetër Alion Hyska, drejtori ndërmarrjes së rrugëve Durrës, kanë qenë personat përgjegjës për blerjen e zonave në zonën e Shkallnurit, ish komuna Rashbull, njësi administrative Rashbull. Në Shijak ishte angazhuar totalisht në blerjen e votave Altin Hajri, aktualisht i shpallur në kërkim për pengmarrje dhe vrasjen e shtetasit Jani Prenga tek rezorti i tij në Golden në pjesë Shijak. Të qenit në kërkim, nuk e ka penguar këtë shtetas të lëvizë lirisht dhe të blej vota për Partinë Socialiste. Ai shoqëroi rregullisht me Ardian Çelën dhe pothuajse çdo natë me deputetin e Partisë Socialiste Jurgis Qyrpja. Aksioni i OFL-s filloi rreth një vit më parë pikërisht me sekuestrimin e këtij resorti, pra të shtetasit Altin Hajri, duke klasifikuar si produkte veprimtarisë kriminale dhe vetë pronarët e tij si persona me rekorde të tmerrshme kriminale. Kontrata e drejtuesit politik, zyrtar Ardian Çeles dhe drejtuesit faktik Vangjush Dako me pronarët e rezortit Gold ishte e qartë. Hajri na ndihmon në zgjedhje të fitojmë, ne i çlirojmë pronën nga sekuestrimet e SPAK-ut. Në zonën e spitalës në Durrës ishte angazhuar në krye të skemës për blerje votash Arbër Koka, djali i deputetit Partisë Socialiste Lefter Koka. Në lidhje me të funksiononin si koordinator të Partisë Socialiste edhe shtetasit Gentian Thartori, Roni Shopa, Fetam Mataj dhe Emiliano Lako, persona të skeduar me rekorde të tmerrshme kriminale në këtë qarkë. Në Shijak ishte aktiv në blerjen e votave për Partinë Socialiste Dyrim Keqi. Ky shtetas është dënuar nga gjykata e Gjenovës në Itali me 9 vjet e 7 muaj burg për veprat penale, pjesëmarrje në organizata kriminale me qëllim trafikimin e lëndëve narkotike. Kas shqyrton ankimimet e Partisë Demokratike dhe të Lëvizjes Socialiste për integrim për qarkun e Durrësit, vjen mbledhja drejt për drejt, por ne do të shkëputemi për një hapësirë publicitare, kthehemi pas pak.